Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi ka hedhur akuzat të forta në drejtim të kreut të PD-s Lulzim Basha. Ajo e ka konsideruar atë si një armik që LSI kishte në krah në zgjedhjet e 25 prillit. Ne vim sot pas zgjedhjeve të 25 prillit, kontributi i secilit prej jush ka qenë kandidat në qarqet e Shqipërisë, ka qenë jashtëzakonshëm përballë sfidave për hir së vërtetës shumë të vështira me pushtetin, me bandat, me pabesin, me një partneritet të cilit e kishin armik në krah, jo një partneritet për të cilur duhet hecnin përpara për të përmbysur atë regjim për të cilën 85% e shqiptarëve nuk e pranonin dhe nuk e votonin. Duke prezantuar ekipin e Gjeneratës për Ndryshim, një strukturë rinore që do të ndikojë në riformatimin e partisë, Monika Kryemadhi tha se parlamenti është kthyer në një teatër nga dy persona që po mbajnë peng Shqipërinë. Ne kemi nevojë për një parlament të vërtetë dhe jo për një parlament teatër, ku nuk është gjë tjetër veçse certifikon aferat korruptive të mbrëmjeve të vona midis dy personave të cilët mbajnë peng sot Shqipërinë. Kariera politike për të rinë në Shqipëri mbetet e vështirë, tha Kryemadhi, por kjo situatë nuk duhet i step ata që të kontribojnë në ndryshimin e nevojshëm.